Nxënësit në arsimin e mesëm të ullët nga klasa 6 deri në të 9-ën, përveç njohurive të cilat i marrin në 15 lëndët mësimore, ata dhe vlerësojnë çdo ditë përgjatë orarit të tyre në shkollë. Format e vlerësimit të nxënësve nga mësimi dhënësit janë të ndryshme. Njëra nga mënyrat e vlerësimit është bashkëbisedimi nxënës-mësimdhënës për çështjen e lëndëve të caktuara mësimore. Mënyrë tjetër janë projektet shkollore dhe vlerësimi numerik, ai vendosjes së notës në ditarin e shkollës. Të gjitha këto vlerësime krijojnë të nxënësi marrjen e njohurive në të gjitha lëndët shkollore, të cilat i realizojnë përgjatë shkollimit të mesëm të ulët. Por, kupola e vlerësimit për njohuritë marrë nga klasa e 6 deri në të 9-ën për nxënësit është organizimi dhe mbajtja e testit të arritshmërisë, vlerësim dhe pikët ato të cilat përcaktojnë edhe mundësinë e orientimit në karrierë për nxënësit nga niveli i shkollimit fillor në atë të mesëm. Në këtë vit shkollor, testi të arritshmërisë ju nënshtruan 23.000 nxënës të klasave të 9-ta, më 25 qershor në lëndët gjuhë amtare, gjuhë angleze, histori e gjeografi. Dirisa, më datën 28 qershor, u realizua pjesa e dytë e testit të arritshmërisë në lëndët, matematik, informatik, fizik, kimi e biologji. Rezultatet e këtij vlerësimi të nxënësve, i cili paraprin regjistrimit në shkollimin e mesëm, janë paraparë nga drejtuesit e Ministrisë së Arsimit të publikohen më datën 8 korrik. Vlerësimi shtetëror edhe këtë vit u organizua për nxënësit e klasave të 12-ta, në të cilën, dijen e tyre për gjatë shkollimit të mesëm të lartë e sprovuan 18.285 maturant. Kalueshmëria në provimin e maturës shtetërore 2024 arrin në 73.3%, apo këtë provim me sukses e kaluan 13.342 nxënës të klasave të 12-ta. Disa mësimdhënës këtë rezultat e cilësojnë real, e të tjerë e vlerësojnë të kundërtën pasi kanë ankesë për përmbajtjen e pyetjeve të testit. Unë nuk mund të them nëse kjo është pasqyrim real ose jo, për shkak të disa specifikave që po i përmendëm dy. E para është mënyra e formulimit të pyetjeve dhe e dyta është sa ata nxënës kanë pas edhe kushtet për të mbajtur testin maturës. Unë kam qenë vëzhgues në një komunë këtë herë dhe po e potencoj një fakt. Temperatura dhe të ka qenë të mërësisht e lartë. Edhe unë më ka shumë keqë për ata nxënës, për shkak se ata në këtë aspekt nuk e kanë pasur as koncentrimin minimal për shkak të temperaturës te i për t'lartë që kanë vetru në qatë objektin ku kemi qenë. Edhe kjo është një faktor që kanë diku me siguri në performancën e tyre. Mos harrojmë një fakt tjetër që sa çato pyetje me të vërtetë e përmbledhin materialin edhe atë se çka është trajtuar në përshkolla. Ky është një problem fundamental, se ndoshta i klimës është e marrën periferik në base. Po ky është një problem fundamental. Sa çato teste me të vërtetë masin gjithë atë vëllimin që është trajtuar përgjatë një viti mësimor. Se sa është real kjo rezultat, kjo është çështje për më të diskutu. Testi është specifik, është në lëmi të caktuara dhe tash në lëmi të caktuara performanca e nxënësve mundet me qenë e ndryshme. Ne e pam që lëndët që i kanë përzier, sidomos këta të profilit të gjimnazeve tona që janë shkencave natyrore, informatika ka qenë në gati 95% lënda e ty në zgjedhore, e cila pastaj krijon edhe një farë niveli pak më të lartë të arritjes në test, arritjes pikve, po rezultati është ky, hajde të themi, a është rezultat real, na duhet pak një farë vlerësimi pak më empirik me to se çka po ndodh, për shembull nuk mundemi me marrë një moster edhe me ardhë në disa konkluzione, nuk e di,
Kjo mbetet të visi vlerësimi pikrisht atyre që janë, si me thonë, në krye të organizimit të tyre. Mos të harrojmë se testi maturës është vlerësimi jashtë, nuk është vlerësimi shkolla. Nisim si mëdhenës, nuk jemi të knasim rezultat për shkak se gjitha të nëzënës që i nënshtruen provimit të maturës kanë sukses pozitiv, sepse është kush për t'i nënshtruar provimit, do të kalimi me sukses i vitit e 12. Prandaj, nëse analizohet një detaj, në detaje rezultati testit, duhet të ndalimi tek paregocit që kanë shëshru këtë provim, sepse mund të dalim në një rezultat të sakt të problemit që kanë shëshru. Mendimin profesional është që paregocia thelpsore që kanë shëshru është hartimi pyetjeve, për shkak se në gjendësit tanë, pra gjimnazë shëshruar, që janë nënshtruar provimit të maturës, në pyetjet të testit të maturës kanë pasur pyetje të njëjta me gjimnazin natyror. Por edhe pse nxënësit tan kanë spaku 50 orë më pak gjeografisë për shembull, janë nënshtruar provimit të njëjtë. Prandaj them me kompetencë të plot, sepse rezultati i testit të maturës nuk është tregues i sakt i nivelit të njohurive të nxënësve. Prandaj duhet të intervenohet në këtë pikë. Të ndryshohet komisioni, të mirën për bazë mësimdhënësit që kanë kompetencë pedagogjike që t'i hardojnë pyqet, në mënyrë që t'kemi përputhje mes pyqet testit maturës dhe plan programit mësimor. Prandaj edhe rezultati testit pastaj do t'jetë me tërguës i sakt i nivelli njurive të mëzënësve. Një këtë një 27 mëzënës kanë ra në testin e maturës prej 195 mëzënës ose ju kanë nështru. Jam relativisht i knaqur, na do të ishim knaqur sikur të ishte 100% i suksesi tyre, po kjo është rezultati. Provimin e maturës shtetërore këtë vit nuk e kaluan rreth 5000 nxënës, të cilët do të kenë mundësi të nënshtrohen edhe një herë provimit përgjatë muajit gusht. Por, 79 nxënës të tjerë të cilët u përjashtuan nga provimi i maturës, pasi u zunë në tentim për kopjimin e pyetjeve dhe posedim e përdorim të telefonit, kanë humbur të drejtën e testimit për një vit. Profesorët kanë mendime të ndryshme lidhur me mbajtjen dhe ndryshimet e provimit të maturës shtetërore, qoftë në përmbajtje, qoftë në organizim. E mira du të ishte që të largohet dhe se cila prej fakulteteve të ketë testin pranohës. Edhe me atë test pranohës të shkohet tutje, mendoj që këtë ishte një matje më reale, po naturisht me një mbikëqyrje shumë të theksuar edhe sa i përket formulimit të pyetjeve. Formulimit të pyetjeve. Po e përsëris. Pra, për shkak se kemi edhe pyetjet e cilat thjesht kërkoj data, mbamendje, dim që ato nuk vlerësojnë gjë. Në fillim, ky test ka qenë, si me thënë, një parakusht për këto regjistrimet në universitet. Po tash, se si ka fillu me u bo këj farë sistemi universitar, ku me futje në këtune kolegjeve private, si me thënë, kriteri ka ra shumë, këm përshtypjen që vlera e testit ka mbet në pjesën e poshtme, e kalove ose se kalove. Pra, taj 20% që i kalove shmëris. Vlera e sipërme e testit, pjesa e sipërme e testit, pikt maksimale nuk po duket që janë fort interes për shkak se nuk janë para kusht i cili e determinon regjistrimin në cilin do profil universitar. Sot e kjo pastaj duhet vlerësohet. A është i rëndësishëm më ky tip i testit apo jo? A duhet me ndërhyjnë në sistemin universitar që me ndryshu rregullat e lojës atje? Këto kolegjet private sidomos me marrë një farë përgjegjësie pak më të madhe, mos më i hapë. Si me thonë ashtu kuotat, mënyrën se si po hapen, cilat i dim, ndoshta me letre ndryshe, po ne po i dim se si po funksionën ajo hapsir, edhe pastaj po e shkakton edhe shvlerësimin e këti lloj testi. Për ndryshe, sa i përket organizimit, unë besoj jam po plot ndërhyrje, angazhime, ndryshime, vazhdimisht, po te vlera e testit, mendoj se duhet më bëni analizë. Tash kemi një kohë të mjaftueshme, pra ka kaluar më shumë se një dekadë që e përdorim këtë farë testi, hajde ndalim e analizojmë, a ja vlen, apo si ja vlen, a është duke na hymë punë për arsyen për cilën e kemi vendosë këtë lloj vlerësimi, apo jo. Mendimi profesional është që nëse vazhdohet në këtë format të organizimit, më mirë është që të anulohet komplet. Pse? Po ndikon shumë të efektet stresuese tek nxënësit dhe jo vetëm. Pastaj, nuk është
tregues i sakt për rezultat. Këtë mbështes për shkak se mundet të nxënësit të ishë përqendrej, sepse ju humbet motivi në të ardhmen, si dhe në orientim karierë ndika, sepse i penalizan automatikisht nxënësit të cilët kanë një gjimnaz të tipi tjetër dhe pyqet janë të gjimnazit për shamut natyruar. Pra ndaj me dojnë në formatin që është duke organizuar, me ndaj që është shpenzim jo racional i budgetit, me ndaj që duke mi foqizu inspektimet në projimet pranuset fakulteteve dhe të orientuat budgetit aty, në formatin që po realizohet e kanë fjale. Për ndryshe, me ndaj që është mirë që më organizu projimaturës, por me ndryshime thelpsore. Të thëtë, duke filluar nga komisioni që i harton pyqet. Me ndaj ata që kanë planifikua dhe kanë mendu, do të ketë test maturës, sepse të është nivelli në shkollë të mesme, klasa 10-11, që është zhvillimi për gjithëshëm themelore, profesional, dhe pastaj konsolidim e specializim, kur të kryet kjo nivel, në zonë se e din ku ka me orientu në bazë arritshmërisë të testit, pastaj në arsimin e lartë në universitetet e tjerë, për ndaj me mendoj që është i rëndësishëm testi maturës. Njohësi i çështjeve arsimore Argjend Osmani vënë dukje se është e vështirë të thuhet se rezultatet e kaluëshmërisë në maturë janë reale, përballë pa rregullsive të evidentuara sipas tij. Me të vërtetë është vështirë të thuhet se këto rezultate janë reale, gjithmonë edhe duke pasur parasysh që prej fillimit të mbajtjes të testit të maturës ka pasur vazhdimsi manipulime, koptime, mungesë sinceritetit akademik. Andaj edhe mendoj se ky problem që po shfaqet me një kaluëshmëri të tillë, por edhe me pragun e kaluëshmërisë që është 40%, mendoj se është shumë i ulët ky prag. Por në anën tjetër, si duket edhe vetë Ministrisë së Arsimit po i konvenon që ta prezantoj testin e maturës si një proces të suksesshëm, si një historie suksesi, por që njerëzit të cilët janë të involvuar në fushën e arsimit jo domosdoshmërisht e ndojnë këtë mendim. Derisa pragu minimali pikëve për kaluëshmëri në testin e maturës shtetërore këtë vit ishte 40 pikë. Në testin e arritshmërisë, pikët janë ato të cilat përcaktojnë se cilin drejtim mund ta synojnë nxënësi për shkollimin e mesëm. Arsimtarët në nivelin e mesëm të ulët, pavarësisht që ende nuk kanë një rezultat konkret të arritshmërisë, presin që rezultatet do të jenë të kënaqshme, pasi nxënësit e tyre janë përgatitur mjaft mirë për gjatë 4 viteve shkollim. Derisa nxënësit janë të përgatitur në gjitha lëndët mësimore, shpresoj që edhe ky vit kaluëshmëria do të jetë në nivel të mirë. Mirë po në krahasim me vitet e kaluara, ndoshta ka ndikuar se gjeneratë e cila ka qenë në fillim të klasës së 6 me pandemi dhe kjo besoj negativisht. Procesi ka qenë i rregullt, ka shku gjithçka mirë. Edhe administrues po edhe zyrtarë tjerë nga TKA-ja Ministri i Arsimit, në shkollën ku kanë qenë në administrues, se kanë qenë me ku, pyetjet që në shpërndohë me ku, ka pas nga pak gabime teknike brenda pyetjeve kur janë hapë nga nxënësit, mirë për mund them që ka qenë proces mirë, flasë për atë ku kanë qenë. Qa keme pa që kanë punu fëmijët, mendoj që nuk do t'jenë si që kanë qenë viteve të kaluar me të larta, ndoshta kanë qenë më në stres, ndoshta pyetjet ndoshta kanë qenë më të vështira, ose nxënësit që shumë përgatitur, mirë po besojmë edhe po shpresojmë që prapë nuk do t'i mungojnë rezultatet. Si prinde, aq sa kom pas stresun, ka pas edhe vajza shumë stresa, dhe pse është një vajzë që është shumë mirë në mësime, mirë po janë shumë faktorë cilë ndikojnë atë që me mungu ndoshta rezultatet, na po shpresojmë atë mire, mirë po vajza ka qenë shumë stresu me kohëve të fundit, nga frika mos po i mungojnë pikët ku ajo ka synim me shku mande në gjimnaz, kështu që është e vështirë. Kurse si administruese ne përballojmë më lehtë, mirë po si prindë dhe si nënë e vajzës është më vështirë. Disa mësimdhënës dhe njohës të çështjeve arsimore vlerësojnë se duhet të ndryshohet organizimi i mbajtjes së maturës shtetërore, pasi çdo vit në ditën e mbajtjes së testit, përmbajtja e tij po çarkullon në rrjete sociale. Thank you.
Besoj që këtë test i seleksionon nxënësit të mirë dhe të dobët. Mirë, po shpesha rezultatet, si që thatë, edhe dalin ju reale. Duke bazu në këtë, unë besoj që është një ngarkesë mjaft e madhe për nxënësit, për deri sa ata përfundojnë 9 vite dhe vlerësohen nga vetë mësimdhënësit. Anën tjetër të vlerësohen brenda 2 dite për gjitha lëndët mësimore është shumë ngarkesë e madhe. Po sa do të ndikon negativisht ajo ndalimi i testit, besoj që janë ekspertët të cilët mund të vendosin në këtë drejtim. Mirë po duhet të shihet aspekti i nxënësit. Duhet të përdoren ndoshta praktika tjera të cilat mund të ndikojnë pozitivisht, sikur që ka qenë në vitet e kaluara, që nxënësit që përcaktohet në shkollë përkatëse, për zëjmë shembull në mjekësi, të testohet ose të vlerësohet vetëm në lëndët të cilat janë përkatëse për atë drejtim. Mirë, po mos të testohen tash edhe në lëndët e tjera, sikur se që gjua shqipe ose edukata shtetare, historie e tjera. Ne mendoj që janë vitet para prake të studimeve të fëmijëve të cilat e tregojnë një rezultat, një vlerësim i cili është mjaft i madhshëm, të cilët kanë kaluar në shumë teste dhe vlerësime të ndryshme për me arritë deri një notë. Në momentin që fëmijët nxënësit në këtë rast i kanë nota gjatë 4 viteve, si i kanë, mendoj që ato nota duhet me qenë të mjaftueshme për me ditë ku më u përcaktu fëmijët në vazhdim të mësimeve, studimeve tyre. Nuk mendoj që janë testet qoftë i arritshmërisë, qoftë i maturës, ato që kanë me përcaktu sakt se ku ka me qenë fëmija. Se ne e thamë edhe më herët që po ka shumë faktor që po ndikojnë që fëmijët mos me qenë të mirë, ose nxënësit që janë më të shkallë, e gjejmë mënyra të ndryshme për me arritë me rezultate më lartë se ta që kanë mësuar gjatë tërë viteve dhe kanë pasur gjitha notat e shkëlqyera. Në testimin shtetëror në sistemin arsimor, këtë vit nuk ishte ndryshime në përmbajtje, por vetëm në aspektin teknik të realizimit. Maturantët këtë vit shkollor për t'ju nënshtruar testimit është dashur të aplikojnë në platformën e Kosova në mënyrë online, e cila formë, si pas nxënësve, ishte më e lehtë se pritja në radhë për dorëzimin e aplikimeve në formë fizike në shkolla. Kryetarja dhe nënkryetarja e nxënësve në gjimnazin e Qrem Qabej vënë në dukje se të gjithë nxënësit që kanë pasur probleme në paraqitje të provimit u është siguruar asistencë. Nëse shohëm nga një këndvështrim i nxënësve, besoj që është pak më lehtë, pasi që në këto ditë nxehta normalisht që më lehtë është me apliku online, kudo që je, nuk është e nevojshme me arrit në destinacionin e kërkuar në këtë rast në shkollë. Kurse nga ana tjetër, ndoshta ka qenë më sfiduese ana që disa nxënës që kanë pas probleme, ndoshta me anën e teknologjisë ose diçka ka qenë më e vështirë, po për mua nuk ka qenë e vështirë fare, pasi që vetë jemi mësuar me veçfaqen e Kosovës dhe më përpara dhe gjithçka ka shkuar në rregull. Shumë nxënës e kanë pasur më të lehtë këtë aplikimin e Kosovës, por ka pasur nxënës cilët do të thotë nuk kanë shumë njohuri në fushën e teknologjisë. Edhe kam pas dhëtë të problem aplikimin në këtë test, edhe normalisht në kryesi e shkollës ju kemi ofruar ndihmë atyre, në bashkëpunim do të dhëtë edhe me profesorët. Maturantët të cilët tashmë arrinë me sukses kalueshmërinë tregojnë se pyetjet më të vështira ishin në lëndët shkencore. Pavarësisht vështirësive, Leona Gimolli ka arritur me sukses që të arrij pikët e mjaftueshme të kalueshmërisë në provimin e maturës shtetërore, e cila tashmë ka përzgjedhur edhe drejtimin për të studiuar. Tri lëndë kemi obligative atë, kemi pas edhe një lëndë zgjedhore si pas zgjedhjes nxënësit. Atëherë përveç gjuhës shqipe, gjuhës angleze dhe matematikës që kanë qenë lëndët obligative, si lëndë zgjedhore unë kam përzgjedhur lëndën e biologjisë, pasi që mendoj se kam pas më shumë aftësi edhe njëkohësisht e kam pas më përzemër këtë lëndë. Gjithçka ka shkuar në rregull, sa i përket sallës ku unë kam qenë prezant në paraqitjet e testit. Gjithashtu vlen thuhet që lëndët më
lehta apo më të kapshme cilat kanë qenë, mendoj që ishin ato cilat veç ti i zgjidh me zemër, biologjia që e kam zgjidh vet, gjithashtu edhe gjuha shqipe dhe gjuha angleze cilat kanë qenë tekste, përmbledhje tekstesh dhe përmbajtja atyre dhe pyetjet atyre. Kurse lëndët pak më sfiduese ka qenë lënda e matematikës, pasi që për mendimin tim kishte më shumë nevoj për kohë. Nëse do të kisha më shumë kohë, besoj që kisha pas mundësi me arrit ende më shumë. Mendoj me studiu mjekësinë, pasi që më pëlqen shumë edhe kom pas ndërqysh kur kam qenë e vogël. Dhe shpresoj që në të ardhmen do të realizoj këtë dëshirë që kam. Edhe maturantja Almedina Muliqi tashmë ka bërë përzgjedhjen e drejtimit të studimeve, i cili do të jetë edhe profesioni i saj në të ardhmen. Gjatë nënshtrimit testit, normal ne si maturant kemi hos disa gabime gjatë nënshtrimit të testit, edhe besojmë shumë që ato problematika do të miren edhe parasysh. Ne kemi hos gabime në lëndën e biologjisë, gabime në lëndën e matematikës, po gjithashtu edhe në lëndën e gjuhës shqipe. Ndërsa në gjuhën angleze nuk kemi hosur gabime, lëndët më të tjeshta normalisht kanë qenë gjuha shqipe dhe gjuha angleze, cilat ne si nëzënë si kemi ma dëshirë edhe në më të tjeshta, nërsa pak më problematike ka qenë normalisht matematika, ku do të datu në matematikë kanë zënë cilat kanë hosur gabime. Në zemër e kam më shumë psikologjin, edhe vendosa që studioj psikologjin, po në ndërkot vazhdoj një fakultet dytë, privat, somatologjin. Do të t'i ndjekë që t'ja ndrat. Për t'a penguar kopjimin, këtë vit maturantët janë shpërndarë në përshkollat të ndryshme, të cilat janë përzgjedhur me rastësi se në cilën qendër do të jenë, por, pavarësisht kësaj, tentim kopjimi dhe largim të maturantëve nga qendra e testit të maturës kanë ndodhur. Tentim kopjimi dhe dalja e pyetjeve në rrjetet sociale për mësimdhënësit të cilët kanë qenë pjesë organizimit si mbikëqyrës mbetet enigmatike. Unë nuk e di se si po arrin që të shpërndohet kur në një qendër për shembull, po flas për vojës personale, kanë qenë unë si mësimdhënës, ka qenë edhe një student që e ka caktuar, po duket ministria, dhe kanë qenë ata të tjerët brenda ministrisë, të cilët në mënyrë të vazhdueshme, komisionerët, të cilët në mënyrë të vazhdueshme, edhe ne administruesit aty, të cilët në mënyrë të vazhdueshme kemi qenë aty. Dhe se si mund të shpërndohet, të fotografohet ai test, edhe të dalë, për mua është bukur enigmatike, për të mos thënë misterioze. Kur vlerësojmë të rëndësishëm procesin, atëherë a duhet që edhe njerëzit që vendosin, qoftë ata që administrojnë testet ose këta që vinë si vëzhgues ose të ngjashmit, me qenë shumë atë përgjeshëm. Nuk e di, po flitet për vendosje të teknologjisë, pse jo, me kalu në sistem teknologjie totale. Jo mua me lapse dhe me letër, po me bon mënyrë elektronike komplet testit. Të gjenden metodat, nëse qenë ka që rëndësishëm testi, për me mbajt, gjenden metodat që edhe aj me qenë i sakt, me qenë korekt, me qenë i vërtit. Për ndryshe, atëherë është vlerësuar. Komplet si proces e hekim prej sistemit edhe jemi në rregull. Është sinqerisht e habitshme, për shkak se unë kam pat përvojë si administru si testit, e gjithë puna ime shkon të huq, kur përfundon të procesit për i maturës, me gëzim dilja nga shkolla dhe ku e merja vesh në telefon se është shpërndar test i maturës. Pra ndaj me dhe këtu të bërët një patrici e modhën të nëzënëzë, sepse disa nëzënëzë në me të vërtet ne sigurojmë transparencë, nuk i lejojmë përdojmë në telefonave, mundohemi të jemi korekt me nëzënëzë e kështu më randë, dhe sa klasë tjera kanë kopjuar, pra ndaj me dhe që penalizohen nëzënëzit. Kjo është përgjithësi e Ministrisë së Arsimit, është përgjithësi e DKA-ve, është përgjithësi e administruesve. Testi mund del edhe nga brenda edhe nga shtëpia botuese, fatkeqësisht që ka ndodhur disa raste. Zgjidhja është ndalimi i rrëpësisht të telefonave që nuk po ndodhet. Është proklamuar që disa vite, por fatkeqësisht nuk po ndodhet. Ne jemi dëshmitar të kësaj. Mendoj se me një ristrukturim të komplet formatit të testit maturës, këto probleme kanë mund minimizuar për shkak se nuk mund të ndalon komplet 100%, sepse është me të vërtet sfidë, mbi 10.000 nxënës, me të vërtet është sfiduese për secilën
qoftë për mësimdhënës, për secilin parë, pra qoftë për mësimdhënës, qoftë për dekan, qoftë për Ministrinë e Arsimit, prandaj mendoj që me një strukturim të thellë të formatit, të organizimit, mendoj që rezultatet do të jenë frytëdhënëse. Për të shmangur manipulimet gjatë testit, drejtues të shkollave thonë se Ministria e Arsimit duhet të shqyrtoj çdo mundësi. Nuk i kam marrë si diçka trishtuese që po ndodhë, sepse është e pa mundër të ndalet një vërshimi këtil, në aqë më parë në këtë dominim të botës digitale që po ndodhë dhe shëgjërin tonë, mira ma se sa është i sakt ai depërtim, ose ai vërshim të themi i fotokopi, i bardjes testeve para kohë, unë besoj se nuk e ka dëmtuar, as nuk e dëmton procesi si të rësi, sepse ka dalë në qastet, ndoshta edhe dikush sikur na lufton në gjithë këtë përpjekje, në gjithë këtë investim që bëhet shoqërisë sonë, vetëm e vetëm për ta dëmtuar. Por në radhë të parë, unë vlerësoj se nuk është duke u dëmtuar në thelbë procesi zhvillimit të testit të maturës shtetërore, po se a ka, në më thënë, mundësi të ndryshimit, të ketë një qasje më ndryshe dhe të pamundësohet një pengesë këtij, besoj se institucionet duhet të bashkunojnë me gjithë segmentet parandaluese të kësaj dukurie, duke bërë, më thënë, pamundësimin e përdorimit spaku të mjeteve të teknologjisë të telefonve atë ditë, se mundet të arrijet kjo, dhe vërtet, pavarësisht kjarkullimit të testit, se gjinde ku ta dion kanale, se ka e gjenda shakqit, të mos ketë do një efekt, thjesht, mos ketë deri sa të zhvillohet spaku procesi testimit. Masa duhet të jenë shumë të mdoja, rigoroze, duhet të mdojët internetin në atë kohën gjë, po problemi është që mediat edhe gjona tjera nuk mund me nëllë në përkrejt shtetin, atëherë duhet të ketë një organizim më të mirë nga administrusit, nga kryetarët e komisionit dhe vetë nga drejtarët e shkollave. Të që të ndalet, po duhet edhe të vetisohen nxënësit që ky është test i matjeve të njohurive të tyre dhe orientimit të tyre në karrierë për vitet e ardhshme. Njohësi çështjeve arsimore Argjend Osmani si zgjidhje për moskopjime nga nxënësit në testin e maturës e shën ndryshimet rrënjësore në përmbajtje të testit të arritshmërisë dhe maturës, si dhe organizimit të tyre. Mënyra se si po organizohet nuk është më e mira dhe ka shpërfaqur shumë herë probleme që janë grumbulluar dhe që me kohë nuk po zgjidhen. Mendoj se duhet ketë më tepër kujdes në formulimin e pyetjeve dhe përmbajtja e testit të jetë adekuate për drejtimet e caktuara dhe të ketë faktikisht përshtatshmëri më të madhe të këtij testi që një prasi test i jashtëm dhe drejtimet që janë ato profesionale ose drejtimet më specifike dhe të diferencohen prej këtyre të përgjithshmëve. Ministria e Arsimit shpenzon rreth 350.000 euro çdo vit për organizimin e maturës shtetërore.